Përveç se po furnizon makinën me naftë, ky qytetar ka vendosur të blej edhe sasi rezervë. Me këtë rritje çmimesh, e nesërmja nuk dihet si do të jetë. Ai jam pak të moshuar praktikisht dhe çka po di, smohet me kush le të cilën pak rezervë. Me shku te mjeku, çka po di, me shku mos më me të mbyllur shtëpi. Rritjen e çmimeve e pranojnë edhe drejtuesit e shoqatës së naftëtarëve të Kosovës, por sipas Fadil Berjanit, çmimi nuk do të jetë problemi i vetëm. Do të ndihet në çmimet e transportit në rante parë, pastaj do të ndihet tek bujqësia, që tash duhet të fillojnë punë bujqësore, punë pranverore bujqësore, edhe në secilin sektor. Derivatet e naftës krijojnë mundësinë, janë burimi kryesor për të realizuar një transport, e pa transport nuk mund të funksionojë asnjë sektori ekonomisë. Ministra e Industrisë Rozeta Hajdari u mundua të qetësoj qytetarët. Me autoritetet e Shqipërisë dhe të Maqedonisë, konkretisht me ministrat dhe doganen e të tjera, ne jemi siguruar që nuk ka vend për të shqetësuar dhe për të manipuluar në treg që nuk ka stoqe. Ajo tha se janë marrë masa duke vendosur margjin e fitimit, por që nuk pritet të ketë ndryshim të taksave për importuesit e derivateve të naftës, pasi duhet të mendohet edhe për buxhetin dhe bizneset. Nëse ne si qeveri ndëgjojmë vetëm njërën palë, nuk dalim do shta mirë sepse buxheti është për ju. Buxheti nuk është për qeverinë, për posë rrogave që marim, buxheti është për shtuar rezervën shtetërore, buxheti është për shtuar grantet për biznese dhe buxheti është edhe për shëndetësi dhe për fusha tjera për arsim. Pra, gjitha këto që ka vinë janë për të kthyer të qytetarët. Megjithatë, për qytetarët këto çmime dhe mundësia akoma e rritjes së tyre është e papërballueshme. Është ngritshëm çmimi i naftës kurse kon më i madh, më i lartë çmimi i naftës se sa na si shtetë si kena punë qash mirë për kësi lejnë ndryshimeve, çmimeve tunat. Po shpresoj që do të ketë ullje të çmimit, sepse kjo është tepër e lartë për bugjetin tonë. Çmimet janë ngritë në nivel të Evropës, fakt ndërkaq pagat janë në nivel të Kosovës. Ndërkohë qeveria pas ditën e së mërkurës ka firmosur masa të reja për mbrojtjen e fermerëve, të cilët preken më shumë nga rritja e çmimit të naftës. Për herë të parë që nga pas lufta fermerët dhe bëqitan do të subvencionohen me naftë dhe vlera e naftës do të jetë rreth 50 milion euro, duke kalkuluar kompenzimin e për litër naftë në 0.36 cent. Një herit me një vlerë të thale prej 8 milion euro për grurin, misrin, fasulën dhe patatën do të subvencionohen inputet bujqësore të vlerimit pranveror. Të mërkurën çmimi i naftës dhe benzinës në Kosovë kapi shifrat prej 1.71 dhe 1.72 euro për litër.